të drejtorit të policisë rrugore Dimitraq Ziu. Printimi i gjobave për mbështimin e kundravajtjes. Zoti Ziu, afton privatësinë e personave kjo lloj makinerie më së mbaj kanë shumë që identifikon ose të shkëndijë. Është pajisje që identifikon kundravajtjen. Personat e tjerë që ndodhen në mjet apo në këmbë nuk identifikohen, pasi vendoset një mask në mos të identifikuar, dhe ky identifikon vetëm personat të cilën kanë lidhje me shkeljet. Si do të procedohet me këtë pajisje? A do të jetë në lëvizje apo do të jetë e pozicionuar në një aks rrugor? Atëherë kjo pajisje është dedikuar të vendoset vetëm në mjet. Bëhet kolaudimi i mjetit dhe i pajisjes në varësi të sinjalistikës. Për shembull, këtu jemi me 90 km në orë, ajo vendoset me 90 dhe çdo shkelje e normave të lejuara mbi 90 konsiderohet shkelje dhe i kap. Në mënyrë automatike kap shpejtësinë, rrypin dhe celularin. A do të hasi policia rrugore paqartësi apo pa rregullsi me adresat e banimit të disa shtetasve të cilët mund ta kenë të regjistruar jo në adresat ku ata jetojnë? A do të jetë efikase kjo procedurë? Tani ne eksperiencën e kemi si polici rrugore që këto i shpërndajnë nëpërmjet adresave, nëpërmjet postës, po kështu edhe nëpërmjet strukturave të policisë. Dhe në bashkëpunim me drejtorinë e transporteve kemi të dhënat e dosjes në çdo drejtues i mjetit i cili ka vendosur adresën e banimit. Po krahas kësaj desha të theksoja që kjo pajisje dhe procedura e punës e miratuar me procedura standarde nga drejtori i përgjithshëm përcaktojnë qartë rregullat, që do të thotë nga momenti i konstatimit të shkeljes, printimi i gjobës dhe të gjitha shkeljet të cilat do të jenë me mas plotësuesit të tretjes lidhjes drejtimit do të shpallen alert. Dhe në të tilla raste policia do të vijë në ndihmë brenda fatit një mujor, që ka sipas kodit procedurës administrative që kundravajtësit marrin dieni dhe të paraqitet të japin shpërgime pranë strukturës policisë, do të jetë në alert. Dhe brenda këtij fati, nëse policia do ta konstatojë këtë, do të japi mas këshilluese dhe do të drejtohet drejt strukturës të policisë rrugore. Zoti Ziu, me që jemi me që kjo pajisje ose kjo radar ku lautohet, me që jemi 90 km në orë, a do të ketë marsh, do më thëmë, lejua shmërie, pra nëse jemi me 95, se pajisje është pajisje dhe... Pajisje është e kolauduar dhe kam marshin brënda. Nëse ne do të konstatojmë shkele mbi 90 km, në procedurat standarde e përfaktorë qartë që vazhdojmë me masa plëksuse vazhdojnë me masë administrative dhe me masë përsuse si pas përsaktimeve që ka kodi rrugor. Toleranca këtu është dhe të parashikuar, sepse e thashtë njerë është e kolauduar nga drejtoria e përgjithshme e metrologjisë dhe nuk ka problem të tjerë. Drejtor, si e konsideroni mbylljen e sezonit veror përsa i përket numrit të aksidenteve, ndërkohë nga ministri i Brendshëm është paralajmëruar sërish ndryshimin e kodit rrugor, kur para pak muajsh, para 2 apo 3 muajsh u bën ndryshimet më të fundit? Ta kapi nga e fundit, ndryshimet e kodit rrugor e dhanë produktin pozitiv në lidhje me sigurinë rrugore në vend. Dhe kjo pasqyrua qartë dhe në sezonin turistik, që treguesit ishin në rritje, në uljen e numrit aksidenteve, në rritjen e masës administrative, në rritjen e ndëshkimit të kundravajtjes, qoftë me përdorimin e pije alkolike, me arreste, po kështu kemi goxha parametra, pasi ne në këtë sezon, plus ndryshimet e kodit rrugor, e alteruam punën dhe me shërbime të ndryshme, duke fokusuar punën në përdorimin e radarit, me dronin, me shërbime të policisë civile, duke koordinuar njëra pas tjetërs, dhe mendoj se ju jeni vetë dëshmitar, po pa diskutim që edhe ju keni vlerësimin maksimum nga policia rrugore, pasi ishit ju që në disa momente e futot dhe policinë në parametrë të drejtë të punës, me informacione tuaja dhe policia më mërë mende se e realizoj të gjitha objektivat e sezonit turistikë dhe të këtë një këndisë. Ne kemi jemi vendi me gjobat më të larta dhe me të shumërin të larta në rajon.
Por neve nuk do të trihim, do të vazhdoj punën dhe me sondate sigurisë rrugore dhe me paranalinë. Në bashkëpunim me Arëshën neve po vazhdojmë për bëjë analizën e situatës, po evidentojmë njollat e errëta dhe për këtë do të ndryhojmë qoftë në infrastrukturë, qoftë në sinjalistikë për ta përmirësuar këtë proces. Në lidhje me vdekshmërinë, që ne jemi vendi pa rajon, tani në një analizë të shkurtër që ne kemi bërë për sezonin turistik, është dyfishuar numri mjeteve në Shqipëri. Kanë hyrë edhe 750.000 mjete për 2 muaj në vendin tonë, që do thotë me këtë polici, me këto rrugë kemi funksionuar dhe ja kemi rritur qëllimit që ne kemi parandaluar dhe kemi ulur numrin e aksidenteve, kemi rritur ndëshkushmërinë, gjë që na dha një parandalim të kësaj situate. Konstatohet një mjet shkeljes, gjoba kalon automatikisht apo duhet disa orë, disa ditë dhe kjo teknologji do ta zhbëjë komplet strukturën manuale deri tani të policit, të patrullave, të dronit, të pikave të kontrollit. Ju do të jeni më nga afër me procesin e punës, do ta shihni. Procesi është i tillë që kjo pajisje punon në mënyrë pavarur. Ta kemi bindet zdo për të rusim mjetit, që kjo nuk pranon ndërhyrje, që në gjuhën tonë që kjo e dhe dhije, të luë, gjoba kalon në nërë automatike, dhe agenti verifikus, të operatori, bën printimin, pasi ato janë të identifikuara si shpejtësia, si rypi, si telefoni, dhe pasaj vazhdojnë procedurat me njoftimin. Strukturave që kemi deri në tani, patrullimeve, radarve, ditë natë, birët, alkoolike, testit, dronit, ato do të shtuken? Apo do të vazhdojmë të jenë bashkërisht? Kjo pajisje ka dhe një cilësitë veçanë, punon dhe në kushet e errësirës, po nuk ndikon të drejtuesi mjetit për shkak të blicit, po të gjitha shërbimet që keni parë në teren, do të jenë në eficiencë, do të jenë aktiv, dhe të gjitha pajisjet do të vijen në mënyrë më të mirë të mundshme për të shërbyer sigurisë rrugore. Ishte ky komunikimi me median i drejtorit policisë rrugore Dimitraj Ziu.